Orkestra Simfonike e Filharmonisë Kosovës mbajti koncert në salën e kuqe të Pallatit të Rinis në kryeqytet, me qëras filloi edhe sezonin e ri. Veprat e Richard Strauss, Dimitri Shostakovich dhe Robert Schumann ishin pjesë e programit të koncertit të drejtuar nga dirigenti Bojan Vidanov. Drejtori i Filharmonisë së Kosovës, Bakia Shari, e cilësoi koncertin e mbajtur mjaft të veçantë, sepse sipas tij, rrallëherë ndodh të kemi këtë numër të solistëve për krah orkestrës sonë. Pjesën e parë të koncertit u prezentuan tre solistë, bëhet fjalë për violinistin polak Robert Kowalski, i cili u prezentua me koncertin për violin të kompozitorit Richard Strauss, dhe më pas vepra mjaft delikate edhe me kërkesat veçanta si për dy solistët në piano dhe në trompet, ashtu dhe për orkestrën e Dmitri Shostakovichit, koncerti për piano, trompet dhe orkestrë harkore. Ndërsa koncerti përfundon me simfoni nr. 4 të Robert Schumannit. Për dirigentin bulgar Bojan Vidanov është hera 2 që mban koncert me orkestrën e Filharmonisë së Kosovës. Bojan tha se ky koncert është program i mirë dhe një program i tillë kërkon edhe sallë të mirë. Well, there's big potential. There's very big Filharmonia e Kosovës ka një potencial të madh dhe gjatë punës jemi kënaqur shumë. Dy pjesët që ishin premierë sot janë mjaft të vështira, por mendoj që orkestra bëri më të mirën dhe besoj që së bashku bëm një punë të mirë. Krejt për fund, unë shpresoj se kjo orkestër do të ketë një sallë koncertale dhe shpresoj të ndërtohet ajo sallë e nevojshme për muzikë të denjë. Në koncertin e Filharmonisë për krah orkestrës interpretuan edhe tre solistë huaj: Olga Zado në piano, Robert Kowalski në violin dhe Nikolai Stranatkovski në trumbet. Për violinistin Robert Kowalski, kjo është hera e parë në Kosovë dhe performanca me orkestrën e Filharmonisë së Kosovës për të ishte eksperiencë fantastike. Ky koncert nuk ishte i lehtë të luhet. Ishte edhe për mua hera e parë ta luaj këtë program, por ishte eksperiencë fantastike. Ajo çfarë më brengosi këtu është salla e koncertit. Është shumë e rëndësishme një sallë e mirë, sepse do të thotë edhe akustike mirë, dhe për orkestrën e gjithë kjo ndikon në zhvillimin e identitetit të saj. Orkestra Filharmonisë së Kosovës pritet që koncertin e radhës ta ketë në muajin tetor.